Në kisha kërku ma shumë shtetje dhe derit për forumën rinor, parësi se derit ash nuk ashtë ashtë bërë në gjanë, si nane me punësimi që ishte për para, si kurse edhe më shtetje tjera për aktivitetës e tyshme që ka nevojë sot rinia. Shpesojmë të ardhen, kena më shtetje në duhet.